Përshëndetje gjithëve. Si jeni? Së pari ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Kam vlerësuar sot për të bërë një deklaratë publike, njoftim me median, pasi mendoj se është e nevojshme në mënyrë që ju si media, por edhe njëkohësisht dhe publiku i gjerë, të ketë dieni, informacion për atë çfarë po ndodh në kuadër të përgjithësimit penal nr. 339 të vitit 2016 që po heton prokuroria e Krimeve të Rënda. Vlerësoj se është me interes për ju të keni informacion në lidhje me çuinë e këtij hetimi nga momenti i regjistrimit të tij pra vitit 2016 dhe me situatën aktuale të këtij procedimi penal. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës parë për krimet të rënda Tiranë, më datë 28/12/2016, ka regjistruar procedimin penal nr. 339 për kryen e veprave penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, trafikimit të narkotikëve në bashkëpunim, parashikuar nga neni 283 dhe 283A2 i kodit penal. Hetimet në këtë procedim penal, nga momenti i regjistrimit të tij dhe aktualisht janë kryer nga disa prokurorë sipas periudhave që do të parashtroj. Nga fillimi i procedimit penal, më datë 28/12/2016 deri më datë 20/11/2017, hetimet janë kryer nga prokurori Anton Martini dhe 2 oficerët policisë gjyqësore. Pas kësaj date, prokurori është transferuar në prokurorinë e rrethit gjyqësor Shkodër. Gjatë hetimeve të kryera në këtë periudhë njëvjeçare, e cila përfshin dhe periudhën kohore të zhvillimit të zgjedhjeve të përgjithshme për Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, pra periudha qershor e vitit 2017, janë regjistruar hetime vetëm për veprat penale të trafikimit të narkotikëve në bashkëpunim, pastrim të produkteve të veprës penale ose vendosjes kriminale, parashikuar nga nene 283 283A2 dhe 287 kodit penal. Nga data 20/11/2017 deri më datë 21/9/2018, hetimet janë kryer nga prokurori Besim Hajdar Mataj dhe 3 oficerët të policisë gjyqësore të seksionit të prokurorisë dhe policisë së shtetit. Me urdhrin e datës 5/3/2018 të prokurorit të çështjes, është vendosur regjistrimi i veprave penale në kuadër të procedimit penal për grup të strukturar kriminal dhe kryes të veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturar kriminal, parashikuar nga nenet 333A dhe 334 të kodit penal. Po kështu, me 2 urdhra po të prokurorit të çështjes, datë 5/7/2018 dhe datë 14/8/2018, është vendosur regjistrimi i emrave të personave që i atribuohet vepra penale për 13 subjekte në urdhën e parë dhe 8 subjekte në urdhën e dytë për kryen e veprave penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, trafikimit të narkotikëve, korrupsionit aktiv në zgjedhje, grupi strukturar kriminal, korrupsion aktiv i funksionarit të lartë shtetëror ose të zgjedhjeve vendor, korrupsion pasiv i funksionarit të lartë shtetëror ose të zgjedhjeve vendor, të parashikuara nga dispozitat e sipërcituara. Pas largimit të prokurorit Besim Hajdar Mataj, për shkak të caktimit të përkohshëm pranë prokurorisë Progradec, me vendimin e drejtuesit të prokurorisë, datë 25/9/2018 janë caktuar për hetimin e procedimit penal prokurorët Vladimir Mara dhe Dritan Preçi, ku theksoj se prokurori Dritan Preçi ka qenë prokuror dhe disa procedime të tjera penale që janë bashkuar gjatë hetimeve me procedimin 339 të vitit 2016 më përpara. Në një periudhë kohore më pak se 20 ditë pas zëvendësimit të prokurorit, me urdhrin e datës 18/10/2018, nga prokurorët e çështjes janë regjistruar emrat e 40 subjekteve si të dyshuar për kryen e veprave penale të ndryshme, si prodhim dhe shitje narkotikëve, pastrim produkteve veprës penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, ushtrim i ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, falsifikim dokumenteve, falsifikim i vulave ose stampave, shpërdorim detyre, shpërdorim toke e tjerë, dhe po kështu, në fund të muajit tetor 2018, pra një muaj pasi prokurorët kanë marrë dosjen në hetim, kanë kërkuar 44 masa sigurimi pranë gjykatës shkallës parë për krimet të rënda Tiranë, të cilat janë vendosur.
Në kuadër të hetimeve, sqarojmë se janë administruar gjithsej 624 CD me regjistrime të përgjimeve elektronike dhe 115 DVD. Nga këto janë 110 CD për vitin 2017, 479 CD për vitin 2018 dhe 35 CD për vitin 2019. Sqarojmë se referuar informacioni që më është vënë në dispozicion nga 2 prokurorë të çështjes në momentin e ngritjes së grupit hetimor nga ana drejtuesit të prokurorisë, pra flasim për periudhën tetor të vitit 2018, të gjitha CD-të administruara kanë qenë të pa transkriptuara në tërësi dhe në vijimësi, por ka patur transkripte të pjesshme, vetëm të disa numrave të veçantë dhe vetëm në mënyrë sporadike. Po kështu, në këtë moment është konstatuar se janë kryer veprime hetimore të hapura vetëm në drejtim të veprave penale të trafikimit të lëndë narkotike, të kryera në qytete të ndryshme të vendit, si dhe abuzimeve me pronat në zonën e qarkut të Lezhës. Ndërsa, për veprat e tjera penale, duke përfshirë dhe veprat penale në fushën e zgjedhjeve, nuk ka patur hetime të hapura, me përjashtim të përgjimeve, të cilat, siç dhe theksova, nuk kanë qenë të transkriptuar në tërësi. Duke parë rëndësinë e madhe të çështjes penale, por dhe sensitivitetin e saj, numri shumë të madh të personave hetim me masa të ndryshme sigurimi, ku ju sqaroj se aktualisht numri personave hetim ka mbritur në 74 persona. E them pa frikë që kjo është dosja më e madhe që ka patur prokuroria shqiptare në historinë e saj. Pra nga 74 persona dhe që numri i tyre pritet të rritet në vijimësi. Krahas hetimit lidhur me personat janë kryer dhe veprime të shumta hetimore në lidhje me pasuritë. Mos harroni që janë sekuestruar 300.000 m2 në zonën e Bregdetit në Lezhë, janë sekuestruar pasuri të pafundme si resort turistik në zonën e Rinas e tjerë. Në këtë kuadër, për t'i dhënë rëndësinë e duhur procedimit penal, drejtuesi i prokurorisë, në zbatim të detyrimeve ligjore, por dhe njëkohësisht të kompetencave që i lejon ligji, ka marrë masa të shumta organizative me qëllim lehtësimin e punës së prokurorëve të ngarkuar me hetimin e çështjes, me qëllim për të përfunduar sa më shpejt dhe në kohë hetimet. Konkretisht, duke filluar nga periudha kohore muaj tetor 2018, kur 2 prokurorët janë caktuar me hetimin, nga ana e drejtuesit janë përjashtuar të 2 këta prokurorë nga grafiku i gatishmërisë mujore, si dhe nga pjesëmarrja në shortet e organizuara për shpërndarjen e materialeve të reja hetimore apo procedime të tjera penale për një periudhë 6 mujore. Pra, rezulton që prokurorët e kanë rreth 9 muaj në dosjen e hetim dhe nga kjo janë përjashtuar 6 muaj nga shortimi dhe grafiku gatishmërisë mujore me urdhra 1 mujor ose 2 mujor të drejtuesit të prokurorisë. Po kështu, është kërkuar nga 2 prokurorë që për shkak të volumit të madh të punës që paraqet kjo dosje, të bëjnë dorëzimin e disa dosje të tjera me qëllim për të shpërndarë tek prokurorë të tjerë kundrejt shortimit që kanë ngarkesë më të vogël në punë. Kërkesë kjo e cila është bërë si në mënyrë verbale ndaj 2 prokurorëve, ashtu dhe me shkrim. Është rritur numri i oficerëve të policisë gjyqësore në hetim, sipas kërkesës së prokurorëve, duke parë dhe rëndësinë dhe intensitetin si dhe shtrihen territoriale të veprimeve në rrethet të ndryshme si Shkodër, Lezhë, Tiranë, Durrës, Fier, Sarandë. Aktualisht, kjo dosje hetohet nga 11 oficerë të policisë gjyqësore, të cilëve u janë caktuar detyrat përkatëse për hetim nga grupi i prokurorëve. Aktualisht, sqaroj se prokurorët kanë përfunduar hetimet dhe kanë dërguar për gjykim një grup prej 12 persona që i përket këtij procedimi penal dhe ditët e në vijim do të dërgohet për gjykim dhe një pjesë tjetër e dosjes me 6 persona në hetim të akuzuar për kryen veprave penale, Bëm një parashtrim të përgjithshëm dhe të hollësishëm të asaj çfarë ka ndodhur në lidhje me hetimet e dosjes nr. 339 të vitit 2016 në këto 8 muaj, me qëllim, por dhe njëkohësisht parashtrim asaj çfarë kishte ndodhur më përpara, kjo me qëllim për të bërë të ditur se nuk mundet askush në këtë situatë ta anatemojë punën e prokurorëve në këto muaj. Kushdo qofshin ata me arsyetimin apo me logjikën se nuk po e bëjnë detyrën, po flen mbi dosje apo kanë frikë të bëjnë detyrën. Kemi zgjedhur të heshtim në debatin e madh që po zhvillohet këto ditë, pasi qëndrojmë bindjes tonë dhe detyrimit ligjor dhe kushtetues që një prokuror i mirë, profesional dhe me integritet flet kryesisht nëpërmjet vendimeve të veta, përmes akteve të ndryshme, mjeteve juridike, pra nëpërmjet punës. Sqarojmë se hetimi i veçantë dhe i pavarur i veprave penale në fushën e zgjedhjeve ka qenë objektivisht i pamundur, pasi nuk mund të bëhej dhe nuk mund të bëhet ndarja e transkripteve për këtë vepër penale, sa kohë që elementë të saj janë konstatuar të ndërthurë me subjekte të përgjuara për veprimtarinë kriminale të trafikimit të lëndëve narkotike,
kryer në formën e grupit strukturar kriminal. Stako, kjo qëndarje nuk është bërë në momentin e konstatimit të tyre. Theksojmë se, paralelisht me kryen e veprimeve hetimore, për veprat penale në fushën e zgjedhjeve, pas muajit tetor të vitit 2018, janë duke kryer hetime edhe për faktet penale të nxjerrjes dhe publikimit të akteve sekrete hetimore, fakte të cilat jo vetëm janë të dënueshme penalisht, por dhe dëmtojnë seriozisht vazhdimin e hetimeve. Për hetimin e tyre është caktuar si pjesë e hetimeve dhe një prokuror tjetër. Sigurojmë opinionin publik që Prokuroria për Krimet e Rënda Tiranë, gjatë kësaj periudhe dhe në vazhdimsi, është duke kryer veprime intensive hetimore për të gjitha veprat penale të cilat dyshon se janë kryer në kuadër të këtij përgjithësimi penal, veçanërisht për episode që lidhen me veprat penale në fushën e zgjedhjeve, për të cilat theksoj se janë intensifikuar veprimet hetimore për shkak se janë zbardhur transkriptet e përgjimeve që përkasin kësaj periudhe. Ju faleminderit. Atëre, ju lutem, kjo është ai çfarë ne kemi menduar të ndajmë lidhje me informacionin për këtë përgjithësim penal. Njoftimi i sotëm ka qenë njoftim për deklaratë për mediat, pasi mendojmë se është shumë e nevojshme të dini çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh me këtë hetime. Në momentin që do të ketë një konkludim të saktë, jeni sigurt që do t'ju jepet informacion e duhur. Faleminderit. Prokurorët e çështjes me sa diun nuk janë hetim. Nëse ju faleminderit. Ju lutem, atëre, duke ju falenderuar për pjesëmarrjen e sotme, duke ju falenderuar dhe për interesin që keni për hetimin, ju bëj me dije që ky është njoftim në lidhje me çfarë po ndodh me hetimet e këtij procedimi penal dhe do jemi në kontakt të vazhdueshëm për ecurinë e tij. Ju faleminderit.